Përshëndetje gjithë dhe mirë se erdhat. Të ftuarën e parë që do të kemi sot në studio vjen në fakt për të rrëfyer një histori shumë interesante. Ajo duket sikur ka pasur një shkëputje pak nga skena, sepse në jetën e saj ka ndodhur një ngjarje jashtëzakonshme. Është bërë nën vetëm prej 4 muajsh, por jo vetëm. Ne në fakt në program e kemi ftuar dhe do presim pas pak në studio për të folur dhe për një projekt shumë interesant të cilin ajo ka nisur, të titulluar We Are All Made of Stars. Jemi të gjithë hyje, ndoshta e shqipruar ndryshe. Ajo vetë është një yll i skenës së teatrit, operës dhe baletit, është prima balerinë e teatrit, operës dhe baletit që prej vitit 2014. E kemi parë në shfaqje të shumta, në skena të shumta, si prima balerinë me gjithë hiret e saj, talentin edhe profesionalizmin. Vjen sot për të folur edhe për këtë emocion të cilin ne ta zbuluam fare rastësisht që për këtë ngjarje kaq të bukur në jetën e saj, por ndërkohë aktiviteti për cilin ajo do të flasë shumë i rëndësishëm sepse duket që i ka marrë impenjimet e saj paralelisht edhe me eksperiencën e re si nën. Vjen në studion tonë Adela Mucollari, presim. Mirë se erdhe dashur. Mirë se gjitha Rudin. Kënaqësi që të kam këtu. Prima balerina e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, e bukur, elegante. Të mendosh që vetëm para 4 muajsh ti ke lindur një djalë të bukur për cilin të uroj, një rjetë të gjatë edhe me fat. Shumë faleminderit, është e vërtetë, unë para 4 muajsh jam bërë nën dhe jam bekuar me një djalë Lukas. Lukas, e gëzoft emrin, shumë i bukur. Për ne ka qenë surprizë, sepse ndërkohë donim të ftonim Adelën pikërisht për projektin që ti duket sikur i ke nisur paralelisht, edhe We Are All Made of Stars, ndërkohë mësuam edhe lajmin e bukur të mëmësisë, kështu që do të na tregosh, do ta flasësh për gjitha sot. Po, është vërtet. Për të dyja. Është një gamë gjëra që unë kam qenë duke bërë që në shtatzani edhe post shtatzania. Që s'ke rreshtur, s'ke ndaluar për asnjë moment, domethënë puna për ty ka vazhduar njësoj, apo jo, edhe gjatë kësaj periudhe. Nuk kam bërë asnjë moment pushim, madje deri ditën e fundit përpara se të lindja Lukasin kam qenë në punë, që kështu besoj se aktiviteti fizik është një pjesë që mua më karakterizon edhe puna pa diskutim që ka vazhduar nga fillimi deri në fund. Po, ulemi ndërkohë që të vazhdoj pikërisht ku e lam bisedën, sepse ti thua që ke qenë në punë, aktiviteti fizik ka vazhduar deri ditën e fundit që ke lindur. Dhe puna kryesore një prima balerinë është të kërcej në skenë, mos më thuaj që ti ke kërcyer. Është e vërtetë, kam kërcyer deri në muajin e 4 në skenë. Pra, ne thash që s'të kemi parë, se na ke munguar në shfaqjet e fundit në fakt. Po, në shfaqjet e fundit kam munguar, kam kërcyer deri në muajin e 4, por jam trajnuar deri në muajin e 8 të shtatzanis, nuk e kam lënë asnjë moment trajnimin tim personal të baletit. Kam bërë një stop pastaj në muajin tim të 9 të shtatzanis, si solla dhe në jetë Lukasin, dhe tani jam rikthyer post shtatzanie, sigurisht gjëja e parë që kam nisur me aktivitetin fizik dhe për riktimin tim në teatrin, operës dhe baletit, pa neglizhuar. Kur thua jam trajnuar deri në muajin e 8, çfarë nënkupton? Domethënë si trajnohet një balerinë shtatzën në muajin e 8? Më trego pak, se hedhjet për shembull duhet të shmangur. Jo, hedhjet nuk kam bërë, sigurisht jam trajnuar me klasën e baletit pa rrezikuar siç janë hedhjet dhe tërheqjet e mëdhaja, por gjatë asaj periudhe ka qenë një pjesë shumë e mirë sepse unë jam certifikuar edhe për stërvitjen se si duhet ndiqen femrat gjatë shtatzanis, që kështu më shërbeu dhe një pjesë shumë e mirë për ushtrimet që unë bëja pasdite për fizikun, për muskujt e barkut, për muskujt e kofshës, të trupit dhe gjitha gjërat e tjera me radhë. Pas kemi dhe një temë tjetër, ta lëmë për herën tjetër kur do të kemi në studio. Kemi përgatitur një material për Adelën si nënë e re tashmë, por edhe gjithashtu duke ardhur me një projekt të ri për të gjithë publikun. E shohim dhe kthehemi në studio. Adela Mucollari është prima balerina e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, të cilën dashuria për artin dhe puna e pafunde ka bërë të njihet edhe përtej kufive të Shqipërisë. Pasioni për baletin dhe botën e artit e ka shfaqur që në vogëli, ku elasticiteti, lëvizjet harmonike dhe të shpeshta i ndërthurte më së miri. Teknika e lëvizjeve të vështira të realizuara plot brishtësi dhe thjeshtësi e ka ndaluar ato ndër balerinat e tjera shqiptare. Pas pjesëmarrjes në pallatin e pionierëve dhe punës së vazhdueshme në shkollën e baletit, ku dhe nisi të binte në sy për talentin e saj, sot mund të themi se Adela Mucollari e ka realizuar ëndrrën e saj. Prej 14 vitesh, ajo punon në teatrin kombëtar të operës dhe baletit dhe po lë gjurmët e saj si protagoniste përmes roleve në shfaqje mjaft të spikatura, si Liqeni Mjellmave, Noçes, Carmina Burana, Ardh Thyesi, Zhizel e të tjerë.
fituese e çmimit Kult, si balerina më e mirë në 2016 dhe 2018, antare jurist më prestigjioze ndërkombëtare të Premio Roma Danca në 2019 e shumë arritje të tjera bën që Adela të bashkëpunonte me koreografët më të njohur ndërkombëtar si Angelin Prelocaj, Yuri Vamos, Nanet Glaushak, Balancina, Renato Zanella e të tjerë. Dashurin me Helton Shkurtin e kurorzuan para një viti dhe prej pak kohësh ajo ka nisur një rrugëtim të ri, atë të mëmësisë. Djali i tyre Lukas i ka dhënë dritë jetës së tyre, por ardhja e tij në jetë nuk e ka penguar as pak Adelën të jetë një grua në karrierë. Sa gjëra të bukura Adela, kur i shikon të gjitha bashkë. U emocionove duke parë. U emocionova sepse ishte një insert shumë i bukur, nuk e kisha parë veten time në disa dimensione dhe vërtet ju falenderoj për këtë insert shumë bukur dhe shumë të veçantë. Për një gjëra të bukura, kishim material, kështu që edhe insertet dalin të bukura kur ka materiale. Mirë, më trego pak një herë, ta nisim nga momenti i mëmësisë, më trego si e përjetove momentin kur mësove lajmin e mirë, si ka ndryshuar jeta jote sot, më përshkruaj pak gjendjen. Kur ka marrë vesh jam shtatzan, ishte momenti më i bukur jetës time, sepse Lukasi ishte vërtet një fëmijë që unë e dëshiroja dhe Heltoni, dhe nuk është ishte pa përgatitur, ishte një plan i përgatitur që ne vetë kishim një fëmijë dhe vendosëm të bënim një fëmijë, dhe në momentin që kam parë testin pozitiv ishte vërtet një moment shumë emocional që do të mbesi gjatë në jetën time. Pa diskutim që pjesën e shtatzanisë e kam shijuar shumë, e kam shijuar duke punuar, e kam shijuar që Lukasin e merja kudo me vete, tani më mungon ajo pjesa që nuk e kam Lukasin kudo me vete, ndërsa në momentin që e kisha brenda meje, përjetoja lëvizjet e tij, ishte diçka shumë fantastike që femrat që e kanë përjetuar e kuptojnë shumë mirë se çfarë do thotë përjetosh një qenie që krijohet brenda teje. Dhe nuk mund ta përshkruaj dot me fjalë datën 6 janar, kur unë kam djerë të qarën e parë të Lukasit. Ka lindur në 6 janar. Në 6 janar dhe ato kanë qenë emocionet e vërteta të jetës time që nuk kisha provuar kurrë më parë. Një histori shumë e bukur edhe rrëfyer kështu, pra le të themi që ti menjëherë nuk e di sa si është historia e njohjes tënde me bashkëshortin, sepse edhe këtu ka besoj unë për të rrëfyer një histori të bukur, por fakti është interesant, me sa di unë ai është djali i një personaliteti në fushën e basketbollit, apo jo? Për t'i thënë edhe të sakta. Pra, bashkëshorti ju që është Helton Shkurti, është djali i legjendës së basketbollit Nina Shkurti, që e njohin të gjithë. Po gjithashtu, historia tjetër që duket sikur përkon. Ti vetë gjithashtu je vajza një nënë basketbolliste. Edhe ajo shumë e njohur në kohën e saj, Mimoza Karapici. Kështu që, domethënë, ju kanë njohur prindërit ju të dyve, si ka ndodhur kjo histori? Jo, nuk na ka njohur prindrit, na ka njohur mikesha i me Ornela. Unë kam një jetë shoqe me Ornelën dhe Heltoni një jetë shok me Ornelën, por kur nuk ishim takuar bashkë. Derisa erdhi dita dhe momenti që unë dhe Heltoni njihemi nëpërmjet Ornelës. Sigurisht që është një histori dashurie shumë e bukur. Në fillim ka nisur që unë mendova që Heltoni do ta bëja një shok shumë të mirë, sepse kishim vërtet një bashkëbisedim shumë të mirë me njëri tjetrin. Mirëkuptoheshim në maksimum, por sot jemi bashkëshort. Dhe mbi gjitha do ta citoj që jemi shok shumë të mirë dhe e mirëkuptojmë njëri tjetrin në maksimumin. Pa diskutim. Ai takon merret me basketboll si babai apo merret me art, nuk ka lidhje fare. Jo, Heltoni ka qenë ish futbollist, por tashmë vazhdon në bizneset e tij të merret. Sigurisht që është i biri një legjende, le të themi, të basketbollit dhe unë jam me fat që jam në familjen Shkurti. Dhe besoj se të dyja familjet janë bashkuar bashkë për të krijuar një familje të re, siç është familja ime dhe Heltonit. Kush u gëzua më shumë nga ju të dy që u bët me djalë? Heltoni. Sepse ai ishte i pari që e mori vesh edhe gjinin e djalit, që kështu Heltoni ishte i pari, ishte me padurim. Por sigurisht e shikon edhe si një vimësi të vetën, ndoshta, gjithmonë baballarët. Megjithëse ka dhe baballarët që kanë merak të pasurit vajza, por në përgjithësi kur kanë djem duan që të bëhen si ata, të ngjanë. Patjetër, e ka caktuar që tani që ai do bëhet futbollist. Heltoni të ngjan totalisht djali, është kopja e Heltonit. Të vjen pak keq për këtë fakt, kur e sheh, edhe pse ndryshojnë rrugës, ë? Shpresoj që të marrë edhe pak nga unë, sepse e mbajta 9 muaj në bark. Që kështu, por sigurisht
Heltoni është, jo se është bashkëshorti im, është një mashkull shumë simpatik dhe unë jam me fat që fëmia im do të ngjaj babait, sepse nuk ka ku të ngjaj tjetër. Shumë bukur. Edhe momenti i propozimit ka qenë shumë interesante, kur të ka propozuar bashkëshorti yt, ka qenë për 30 vjetorin tënd, ditën e ditëlindjes, në 7 mars, e ke ditë të shënuar, festën e mësuesit. Ne kemi këtë video, unë dua që ta sjellim pak, edhe se janë gjithmonë momente shumë romantike këto çaste, edhe për ta komentuar pak me Adelën si është ndjerë në atë moment. E shohim? Sa i bukur, Po, ishte një ditëlindje surprizë. Atë ditë Eltoni më ka surprizuar në çdo kuptim. Do me thënë, në çdo moment ishte, çdo orë ishte nga një surprizë, sa që unë mendoja që do isha unë ajo që do surprizoja më shumë një, duke qenë se jam artiste, duke qenë se jam shumë e ndjeshme, më pëlqen shumë të bëj këto surprizat, jem detajiste, por Eltoni më ka surprizuar vërtet, ishte një ditëlindje surprizë. Dhe në momentin që unë isha përpara tortës, Eltoni pasaj bëri dhe propozimin e tij, që ishte një gjë fantastike, ishte një propozim nga ato të princeshave, mund ta citoj sepse ishte familja ime, ishte familja Eltonit, dhe vërtet ishte një moment shumë emocionues që mbahet mend dhe do jetë kulmi i dashurisë tonë. Pa diskutim. Le të themi, ky ishte një moment kulminant, më pas erdhën gjërat, ju nuk keni bërë një ceremoni, një dasëm? Jo, po do ta bëjmë. Do ta bëni, e Po keni do ta në plan. bëjmë, po patjetër. Të bëj djali një vjeç apo jo? Zakonisht kështu ndodh, nuk e di si e keni ju në plan. Do ta bëjmë në një ditë që neve kemi për vjetorin tonë të lidhjes. Që kështu nuk do ta zbulojmë që tani Rudina, por që do bëjmë një dasëm shumë të bukur. Po do të jetë djali që do silli unazet apo jo? Tani do ta shikojmë. Do ta shikoni. Pra, pyetja ndryshe mund të ishte herët apo vonë. Do të presim sa të mësoj të eci. Edhe pak, edhe të organizoni këtë ceremoni të bukur, edhe sigurisht të presim në program të na rrëfesh. Mirë, turoj për gjithçka në jetën tënde, Adela, se ne nuk kemi parë këto kohë të fundit, edhe kështu kanë ndodhur gjithë këto gjëra, ne kemi qenë për herë të fundit kam përshtypjen kur ti ke qenë në studio bashkë me vllajën tënd, prima balerinin tjetër të Teatrit Operës dhe Baletit, Adela Mucollari, një super talent edhe ai, madje atë kam parë kohët e fundit goxha shpesh në skenë, edhe është vërtet djalë shumë i talentuar. Thash ti ke munguar sepse pas ke pasur këto projekte personale. Po patjetër unë kam pasur gjysmën time siç është Angelo dhe pa diskutim që ai është një super talent, ai vazhdon me kalendarin artistik normalisht të Teatrit Operës dhe Baletit. Por që dhe unë së shpejti do t'i bashkohem skenës së teatrit. Do të kthesh. Pra, s'ke reshtur për asnjë moment të punuari. Ke gjetur pra e përshtatur, edhe pse në kushtet le themi të një rëndese fizike, siç është një grua shtatzën, ti ke vazhduar pa ndërprerje. Dhe paralelisht ke nisur të punosh për një projekt i cili tingëllon shumë i bukur, që nga titulli të emocionon edhe premton për talente të reja të cilët ju keni në fokus, le themi, për t'i evidentuar dhe për t'i angazhuar. We are all made of stars. Të gjithë jemi të përbërë nga yjet. Si lind ideja e këtij projekti edhe cili ka qenë fokusi? Pse i hyre realizimit të këtij projekti? Në fakt, neve me Angelon kemi rreth 2 vite që kemi menduar për ta realizuar. Po, bashkë me Angelon për ta realizuar dhe aplikuam në thirrjen që hapi Agjencia Kombëtare e Rinisë për projektet në vitin 2021, sepse neve kemi filluar në nëntor të vitit 2021 implementimin e këtij projekti. Ky projekt në fakt është gjithë përfshirës, pasi nuk është vetëm baleti, është balet, kanto, instrument dhe aktrim. Në të gjitha disiplinat, neve kemi zhvilluar audicione në 6 qytete të Shqipërisë për të mbledhur, le të themi, talentet më të mira. Le të them të vërtetën që ky projekt ishte jashtë parashikimeve, sepse kemi rreth 1600 të regjistruar, që neve kemi qenë në çdo qytet dhe kemi bërë audicione dhe më pas janë trajnuar. Por gjatë këtij procesi, duhet ta theksoj në fakt, neve vërtet kemi me datë 7 maj që është shfaqja e parë, kemi 150 të rinj që do të ngjiten në skenë, por jo se pjesa tjetër do të mbesi jashtë, pjesa tjetër do të vazhdojë me aktivitetet e tjera në shfaqjet e radhës. Ky projekt është vërtet një projekt për promovimin e të rinjve,
sepse nuk është një projekt në të cilën neve do të nxjerrim një fitues, por neve në fund të këtij projekti do të japim bursa trajnimi, bursa studimi dhe pa diskutim për kanton do të japim edhe produksion e këngësh, në të cilën duhet falenderoj dhe kompozitorin që kemi pjesë të stafit, Kristi Bellon, i cili po ndjek pjesën e kantos dhe instrumenteve, që kështu është një ekip i gjerë dhe vërtet është rreth 6 muaj punë intensive që neve kemi bërë për zbulimin e të gjithë të rinjve. Fushat janë nga më të ndryshmet apo jo? Po. Më trego pak për momentin e audicioneve, kontakte që ke pasur me ta, takimet, ndoshta emocionet edhe atë dritën e shpresës në sytë të rinjve, sepse është një moshë që ata vërtet presin mbështetje dhe sa mirë që ka projekte të kësaj natyre që t'jepet një mundësi për t'u shfaqur, për të përfaqësuar, për të prezantuar talentet e tyre. Është shumë e vërtetë që kur shikon ato sy që shkëlqejnë dhe edhe demonstrojnë përpara teje, në çfarë do lloj disipline të mundshme dhe shikojnë një vetëm që ti do t'i thuash po ose jo, është vërtet një periudhë shumë e vështirë. Kur kam qenë nëpër qytete, kam parë mira fëmijë që prisnin për të bërë audicionet dhe vërtet është për të vlerësuar pjesa e qyteteve jashtë Tiranës, sepse ne jemi mësuar që Tirana ka shumë mundësi, le të themi. Ndërsa rrethet me pak mundësi, por sigurisht që gjëja që më ka çuditur më shumë është që shumica e artistëve ishin dhe autodidakt, të cilët nuk ndiqnin kurse ose nuk ndiqeshin nga pedagogë të caktuar, por mësonin vetë. Dhe kishin mësuar madje kitarën vetë, pianon vetë nëpërmjet YouTube-it ose nëpërmjet tutorialeve të ndryshme. Dhe të mësosh solfezhin për mua është një gjë shumë e vështirë. Dhe ata fëmijë kishin plot pasion, të cilët mund studionin 2 deri në 3 orë në ditë për të arritur atë dëshirën dhe për të performuar më pas në skenë. Kur themi fëmijë, të rinj, për të rinj. Moshën, sepse ndoshta i shet me këtë syrin e nënës tani. Po, eksakt, por janë në të vërtetë janë të rinj, janë të rinj, janë nga mosha 15 deri në moshën 25, që interpretojnë të shtunën në amfiteatrin e Tiranës. Ka qenë një selektim shumë i vështirë për ne. Jemi munduar që në shfaqjen e parë të zgjedhim, le të themi, pjesën jo më të mirë, por pjesën më të përgatitur dhe që neve kemi pasur mundësinë më shumë për të pasur kontakte me të rinjt, por vërtet janë të rinj që kanë talente dhe janë njerëz të jashtëzakonshëm me një pasion dhe me një dëshirë për të ardhmen dhe mjafton që ne të shkojmë tek to, të zbulojmë dhe sigurisht që duhet të falenderoj dhe prindrit, të cilët janë një suport jashtëzakonshëm për fëmijët, sepse në shumicën e rasteve kemi pas edhe mbledhje në Tiranë që fëmijët kanë ardhur në Tiranë, janë trajnuar nga ne dhe kjo është vërtet për të vlerësuar. Pra keni një pjesëmarrje nga gjithë Shqipëria. Nga gjithë Shqipëria. Dhe në datën 7 maj? Po, në datën 7 maj. Mbrëmja gala që do të zhvillohet në amfiteatrin e Tiranës në orën 5. Në orën 5. Si do të jetë e konceptuar kjo mbrëmje? Atëherë, kjo do jetë një mbrëmje gala shumë dimensionale. Do të them që do të zbulojë numrin e parë, do të jenë 150 artistë, të cilët do të këndojnë, do të kërcejnë, do të jenë pjesë e instrumenteve, që do jetë dhe numri hapës. Dhe më pas, neve kemi arritur të krijojmë dhe banda muzikore, do të ketë balet, do të ketë aktrim, do të jetë një show i vërtet për të gjithë publikun dhe do shikoni se sa dëshirë kanë ata të rinj dhe do shikoni se sa të talentuar janë ata të rinj, kundrejt le të themi vërtet ishte një program shumë i shkurtër i trajnimeve të tyre, sepse më pas pasi neve bëmë workshop në çdo qytet, mund të them që janë vetëm 2 muaj që ato po trajnohen dhe duke u trajnuar madje edhe nëpërmjet internetit, sepse ne nuk kemi pas mundësi për qytetet që janë larg, pjesa tjetër ka ardhur në Tiranë dhe është vërtet për të admiruar dëshira, pasioni dhe korrektësia e të rinjve për të qenë pjesë e artit shqiptar. Do të themi që kemi 16 bursa për sa i përket pjesës së baletit, të cilët do trajnohen me pedagogët dhe me primo balerinët e La Scalës dhe të Vjenës, që neve do të zbulojmë talentet më të mira për t'ia dhënë këtë mundësi që do të zhvillohet në Korrik në Itali. Do të kemi produksion e këngës të cilët Krisi do t'i kompozoj dhe do t'i japi produksione dhe trajnime pasaj 1 vjeçare të cilat do të ndiqen nga unë dhe Angelo, Krisi dhe i gjithë stafi tjetër për të rinjt. Mundësi fantastike për të mbështetur, për të promovuar dhe për të krijuar një mundësi të ardhmeje. Pa diskutim. Komplimenta përgëzime për këtë projekt, keni kohë që përgatiteni, po finali është afër. Finali është afër është shtunën. Për shumë suksese ty, Angelos, edhe gjithë të rinjve që tashmë do të marrin pjesë, të rinjt e pasionuar pas klasikes, apo jo? Se duket se është ajo që nuk kemi vetëm klasike. Jo, nuk kemi klasike vetëm, kemi klasike, kemi moderne, kemi jazz, kemi kontemporane, kemi rock,
Prandaj thash është një aktivitet gjithë përfshirës, nuk do të jetë vetëm numra klasik, në base do të them që numra klasik do të jenë vetëm 2-3 numra klasik, si nga ana e instrumenteve dhe si nga ana e baletit, por pjesa tjetër do të jetë gjithë përfshirëse. Dhe është vërtet diçka shumë e veçantë. E sjellim edhe një herë posterin në datën 7 maj në Amfiteatrin e Tiranës, edhe një herë posterin e shfaqjes. Ja, të kekim për gjithë ata që duan të jenë në publik, ta ndjekin, ta shohin, po kam përshtypjen që duhet të nxitoni nëse është me bileta, është me bileta? Jo, neve nuk i kemi vendosur me bileta. Atëherë duhet shkuar herët për të zëvendë se vetëm prindërit e pjesëmarrësve aty kam përshtypjen që do të mbushet i gjithë ambienti i amfiteatrit, po do të jetë një shfaqje shumë e bukur sepse është vërtet. Neve kemi lënë mundësinë që të vinë të gjithë dhe ta ndjekin dhe pse jo për të mbështetur të rinj, dhe prandaj kemi vendosur që ky event të mos ketë bileta, po të jetë për të gjithë publikun dhe pse jo të mbështesim të gjithë të rinjt, dhe është një mënyrë shumë e mirë promovimi për të rinjt, që është dera është e hapur për të gjithë dhe prandaj kemi lënë dhe hyrjen e lirë, që është e hapur për të gjithë dhe ne mirëpresim të gjithë të rinjt që kanë pasione. Të uroj shumë suksese në skenën e Teatrit Operës dhe Baletit, kur do të shohim? Shumë shpejt. Je rikthyer në parametrat e domosdoshëm të një balerine, që ti ke të një prima balerine, në fakt duhet të thënë. Unë jam rikthyer që pas 4 javësh që kam lindur Lukasin, jam rikthyer për të ushtruar në teatr, po shumë shpejt do të rikthehem edhe në skenë. Të presim edhe aty të shohim. Të falenderoj që ishe këtu e dashur me ne, dhe shumë suksese. Shumë faleminderit. Ne ndajemi këtu, kemi publicitet, kthehemi shpejt.